system that you grew up on? Vamos tirar foto. Estás a ver tudo lá. Sanieres. Și când e pac, sanieres ca Dani. Fac de 2 a 3 apă ce spun tu? Thank you.
Doppio. Mirëmëngjes. Jesse, sot është e martë. Sot është e martë, data 28. Ne sapo dolëm nga hoteli, por sot është koha e vrentur. Madje duke sigur të bje shi. Ne e prishi që i komorë me thëndë drejtë, se nuk e di si do nga dalin fotot. Shala nuk di. Dhe me ndova t'ju të regoja atë fitin tim për sot. Ja, një minusa. Dhe gjerën dhe në dhjetë të tarnë. Dhe atë regoja të fitin tim të një dyqan që është të afër hotelit, është shumë i bukur. Ka lullet buka jashtë. Dhe me ndovë atë jo të regoj të tërët. Në me të regosh këtu. Atëherë, veshë e ime për sot, është këtë fustani me pika të barë dhe asli, që nga marë të zara në Shqipëri. Është një ripin të kur që e thy barën për një të gjithë të ishën, e thy ka me këtë ripin e kur që dhe me këtë rethin e kur. Atletët që bleva të këtë Nike në rëmë, ripin e një kurës të ekzare, qanta dhe kjo është veshja për stop, dhe më thënë. Nësa do kemë dy veshja, kjo është veshja parë, veshja dy do jetë në vonë, në ambasitja për stojnë. Kjo që të bëllë mirë. Ju të regoja dhe diqka në fakt që nga vërte shumë e vështirë gjirosh, sidomos video për vlogje, sepse ka momente që haron gjirosh, sidomos ne që nuk imi mësuar e kemi shumë vështirë të përshlatemi. Përvis të haron momente ti të regoj të duket vetja si kur po u flet vetëm me vetën të ndëve, s'po të dëgjo njëri e këto dhe njërësi që kejnë rrub shohin që diqëm do më thënë. Edhe unë dhe i sa nësëm me këto ide e kam pak vështirë këshu që mos ma vi një re. Thank you.
tu, mami? Tu kurka. Pasta, risotto. Sot është mërkur, data 29 dhe sot është dita fundi që jemi në Milano. Dhe më thonë sot iki. Edhe më në fundo iki, më ka marrë malli shumë për roj. Ma dhe po thonin ja dhe pak iku dhe sot, edhe sot, edhe sot. Më në fundo iki. Dhe më thonë, edhe ja ka luan bukur, por një kohesisht është dhe malli që kishim për roj. Edhe por prap, nuk e lam që të na merte mërzia. Munduam që ta shijojmë pakte. Kështu që do ju tregoj dhe veshjen për sot, edhe shijem. Atëherë veshja ime për sot është kjo. Jam komplet Zara dhe Nike-ët. Gjupin besh, të të mishë. Gjinte Zara. Total look. No,
të fundmi është diçka me vlerë, sidomos personat që do vinë në Milano nga aeroporti Malpensa, është një linë autobusash që kushton vetëm 10 euro vajtje, ose mund ta bëni vajtje arti 16 euro. Domethënë mua dy bileta më kushtuan 32 euro vajtje arti, imagjinoje sa lekë kam bursyer, që shembull për mua vliti shumë kjo pjesë sepse kurseva goxha lekët, për pjesë lekët që unë kurseva i bëra Europa, ndimovi goxha dhe doja sugjeroja vërtet shumë këtë pjesën që ju vini me këtë linjë nga Malpensa këtu, që është në Toni Kru, të dalë një ime. Dhe pastaj direkt atje është metroja që mund të lëvizni kudo që keni juve destinacionin ose hotelin. Ishte udhëtimi im në Milano, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, nëse po komentoni këtu poshtë dhe mos harroni të bëni subscribe dhe shihemi në video tjera.